Τριφών γιατσικά, νέιν πάσα, σε λαουδίν τότο, μπαμπά ελίτο μόρε, μπαμπά σευσιέτ κοστάνε, ατ γερσούλε, κτο ήταν δισά προέμραβε το πουσκατουάρ δε το Μπουργόσουρ νε κάμπιν φαμκέιτς του Τεπελένος. Νε αμπιέντε τε αυτοριτέτε το δόσιαβε, ου πρεζαντουάν, δοκομέντε πρ κρουενγκρίτιαν νε Τεπελέν, κρουεσίστε τε Ζαποκίκος, δε δίετρα δοκομέντε τε τίρα, që pasqyrojnë terrorin komunist. E thyen tabun që ka pasur një ndarje të themi krajnore ose dasi, përkundrazi, ashtu si çdo qytet tek tu ka pasur rezistencë, kur u instalua sistemi me dhunë. Kemi priftin, kemi klerikun Bektashi, kemi një fizikant, kemi poet, ka figura të shquara, njerëz të shkolluar dhe na del një elitë e para luftës dhe luftës të Tepelenës, e cila me parime antifashiste, me dashurim për vendin, është keq trajtuar. Faqe të panjohura të historisë. Sula thot se krahas dokumentave zyrtare për Tepelenën, janë dorëzuar dhe dokumenta nga individ, të cilët kanë poseduar materiale të shumta. Indiri Naim Pasha, ish kryetari i shoqatës së shpërndjekurve, na dorëzoi zyrtarisht të gjithë fondin arkivor të shoqatës së lëvizjes për të njohur vërtetën e terrorit komunist në 27 vjet, që kishte mbledhur pra materiale dhe aty u njohën me gjithë ngjarjet me listat plota të vrasjeve pa gjyq. Çfarë bën më shumë përshtypje, jeni ta krahasuar dhe me dokumente të tjera që mund të ndodhë dhe si surprizohesh edhe ju vetë. Rezistenca antikomuniste po aq e fuqishme, mendimi politik pro-europian, aksioni që nuk i ka munguar kur zonës Tepelenës që në luftrat kundër Tanzimatit, Mtej, ka pasur gjithmonë figurat spikatura. Absolutisht nuk zbehet që ndresa Tepelenës ka pasur diversitet mendimi, ka pasur rezistens, ka pasur mendim për Europianës të gjithë kund. Sula nënvizon faktin se komuniteti Bektashi rezulton, si pas dokumentave, antifashist. Ka pasur vrasje pa gjyq, ka pasur vrasje në kufi, ka pasur shtypje ndaj drejtës besimit të klerikëve të famshëm për të dalluar është besimi Bektashi që ka qenë një besim antifashist. Pra edhe ajo e luftës, si thua është vijan darë se ke qenë apo jo antifashist apo fashist, në fakt del qartazi që ka qenë një komunitet shumë antifashist, edhe pikërisht për shkaqe të pushtetit, pra janë persekutuar. Kampi numër 6 i Tepelenës, ku kanë vuajtur dënimin 3300 njerëz, mes të cilve edhe fëmijë, është përzgjedhur edhe si projekt muzeal. Ajo që dallon Tepelenën dhe prandaj ne kemi përzgjedhur si një projekt muzealizues, pse jo dhe përfaqësues, si një muze kombëtar, është se Tepelena është i vetmi vend ku kazermat janë në këmb, ndërsa vendet e tjera si Kamza, si Kruja, si Valia, si Vlorçishti, Berati janë zhdukur, do të thënë kampi në Berat ka qenë në Kalas, në nuk e mundësi ta muzealizosh, kurse kjo e Tepelenës për shkak se është një ish kazerm italiane ka qenë më solide në kuptimin e godinave, është aty, është e panevojshme, kështu që e mirë është të kthehet një vend të ndërgjegjësimit. Ku ne të tregojmë historinë kombëtare të kampeve dhe burgjeve në komunizëm. Tepelena dallon sepse ka pasur shumë fëmijë nga 3300 njerëz që kanë kaluar në atë kamp për 4-5 vjet. Do ekspozohen listat për herë të parë në Tepelenën të njëjtën. Një ndër tre është nën 14 vjeç, është një kamp i fëmijëve. Ndërkohë që këto dokumenta, të prezantuara në Tiranë, do të ekspozohen edhe në Tepelenë. U krahas ekspozitës do të ketë edhe dëshmi të gjalla nga të afërmit apo të mbijetuarit me datën 23 gusht.